介质的，我们往后头慢慢就错不了。Деца! Thank you.
Ve. Bravo Ilirion! Ja, le far futballeri, bro. Ma per ti che buoni, oggi. Masciallo. Në gjë njësën të të gjimës këta u të ishë. Kemi lëjme të tekësi. Që kije vë në shvëtinë? Shka jeti dhe mos të erë. To jo këto, në rarë, të të gjimë këto. Ma në në dë nëjse dhe? Në në, të të gjimë të ishë këta, të të nëjse. Bravo Ilirion! Bravo Ilirion, con ai mer, con ai mer. Mashallah. Bravo, ma storbe. Shumë kone talent, ote. Ilirion. E parë si ndali topë. Ma i stori. Topën ka birlek, ote. Fijoni pun boi bro. Al di boi fisso. Amo, me su short de fazife no. Fazife vai mai. Vai de celle. Mai. Ajde ma. Ne stavo, neće da da, nešto.
I dobe peći mi za koliko. Ja bez ih da. I što ima? Ne pištole, ne gdje. Dobro, dobro. Evo ga, pa. Kako ti ja to, molim. Kad te da dozuj to, kiti. Na drno bez, kiti buš središte. Ja ne znači onda ta tavariš, na moje dište. Šta sad? Ti. Na punt oki, me goroni će se i pova, no ljujem te. Neka prva rogi goroni. Neka prva? Zvoj neka prva. Ale nebe rád teď.